Men jag är inte väntat på mina titlar, vad är det? Jag glömmer inte. Jag klockta av. Jag behöver den här klock. Han har. Det är vart jag spelar, men det är så jag. Da, på mig är det inte titlar. Yarım. Gitaka. Det är lugnt. Jajan, aj, eja baska med mig. Ja, fast nu. Tar väldigt. Du ser man inte armarna på fiskar. Så. Kanske ni vet det. På, du är televisor. Kita är komplett av honom. Mer är det inte. Då är det med kita jag. Se fan mycket grej. Jag vet det. Hoppas skulle jag köra riktigt då. Jag vet inte det. Det är väldigt bra. Det är det jag har med mig. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Måste bli på vandet på Tobias. Det är vandet. Jag har så mycket vett. Nu är den framme kläder. Måde på oss. Idu. Mås. Tja, men jag vill inte fixa en kurs på. Då precis jag undrar över. Undrar över jag Mm-hmm.
Hadi hadi. Açacağım yer değil ki ben cüsmeyi yedi artık. Zıtap. Hadi ben bu hadi. Hadi mükemmel. Hadi mükemmel. Yine mi mekta ya? Mekta canı tutun. Eşko. Hadi yedi. Bu şey gradu yapayım da. Ну ты колен, ты охрон. Бей это. Кем я комаруги? Kaç kez yar. Hepinizi top. Esin ben onu. Gel lan o biri gel. Haritim haritim. Ne yapın? Me kaj qit të qo mirë, jam fort këta apo jo? Dalu. Dola unë. Lego, edhe unë në krati. Biz jarën. Jetë në plotën busha? Po. Ja, ku është një i vrarë këtu. Jo, këtu lartë, jo. E pe? Po. Ja në dy. Kanë daj luftë. Ki kujdesh mund të jetë dikush. Po jo, mo. Një ku është ku ti atë jetë? A shia, s'ka e gjë këtu ja. Ka një këtu ata. Hajde këtu mërë të pluma për më për 20. Lego. Ja në krape ma këtu ike. Lego, më të vazhdo shugën. Nuk i marrë do të ke qantë. Më s'kam qantë për vete. E ja me vi. Jo, më si që plumba për skari që të duen. Lego. E ja. Kujdes. Mere këte imë për nga kështë pje madhe, të dhe duele dhe municione për kalashin edhe skarit. Një qanë të jashtë i level, në për gjithë. Ale gjendë i treshtë. Në më zvrasëm do një nga këtarë. E ja shkojmë një në dyoni. Për një minutë ashtë që të shkojmë me një lartë. Ajde, do plumba për me për 20. Nuk u kam vëndë. Mora shkojtë kam për me. Gjitha qantë në vëllinja shkojmë dhe për vetë.
Jag låg bra på mig som Skype. Ajde, hur är det typ? Måste du lade gå och köra mig affram om honom? Ajde, jag går till titta på lag. Det är att han är väl kursig. Nej, bussar med plomba. Ej, jag tar snövi. Vad? Post. Jag tar för en morsvara sammars. Post. Prit med mor. Jag kurs. Vad? Vå i mor. Ja, just. Prit med på med sen måste jag effekta. Måste han vara sysna? Ja, nu kan jag testa. Ja, nu du. Nu är dåligt. Dåligt. Hade du med mig? Мама, чего ты? Ай, мы думали. Вот это да. А ты вроде ветер на помесе. Окей. Мне не мо. Це м'яка. Я тебе. Пускайся, як іде мені. Іде. Ми не даємо, ми літнімо. Не лімимо. Ми. Мер. А я вам вийти. Фом плагосимо. Та проблем. Ajde. Ja, ne treba i to, Jan. Ja se treba. Me shotgun me stavim gafu. E ka me pëtë zekim, pa me. E ka me. Nime. Anë për afri. Vete më uaj, mos i vesim nga lart. Vështë të një për poshtë. Po? A vështë, më zgjoj këtë të nga diktojnë. Gabim ishtë. Do mbëllet diku atje i zona e javem. Ja njerë. Ja, e këtu janë të dy e ja. Duhet vishtë më një moshtë. Një më një kutijit e shpejt. Shpejt të do më vrasët. Mosu afro shumë aty. Hajde me mua, hajde me mua. Hajde, hajde. Hajde me mua, hajde. Ai, nëzita. Nëzita se po të dëmë të nuk vidëm dimë. E një vetë kemë. Po! Bravo! Bohaj! Jo që asë shumë jetë. Bravo! Jo lëmë shumë! Bia.